Investitor britanik të cilët përfaqësojnë një lop të fuqishëm në Mbretërinë e Bashkuar, vizituan fabrikën e birës së parë shqiptare në Korçë, ku pan nga afër investimin gigant. Investitorët u pritën në fabrikë nga presidenti Hysembeliu Grop, Irfan Hysembeliu. Kemi ardhur te fabrika e birës Korça me zotin Irfan Hysembeliu, të cilin e kemi takuar përmes projekteve në Londër. Ai na ftoi tek fabrika për të parë se sa e suksesshme është bira Korça. Kjo është arsyeja pse ne jemi këtu sot. Mikpritja ka qenë shumë e bukur dhe produkti që kemi provuar ishte shumë i mirë. Shija e birës Korça ishte e shkëlqyer. Me supermarketin jemi takuar disa herë në Londër dhe kemi punuar për disa projekte. Teksa e njohur nga afër me investimin gigant, kushtet bashkohore, standardet europiane dhe me teknologji të përparuar, investitorët janë impresionuar nga fabrika, cilësia, teknologjia e prodhimit dhe nga shija e birës së freskët, birës Korça. Looks amazing, really. Puna këtu është kaq profesionale, është vërtet manisë historiku i kësaj bire, më shumë se 100 vjeçare. Shija e birës është më e mira që kemi provuar. Ishte mrekullueshme të vizitoja vendin tuaj. Kemi dëgjuar për historinë e birrës Korça dhe na duket shumë interesante sepse është mbi 100 vjeçare. Bira ka një shije shumë të mirë dhe gjithashtu ka vazhdueshmëri dhe përparim në biznes. Na ka tërhequr vëmendjen historia e birrës dhe fabrikës. Gjithashtu na pëlqeu shumë bira, ishte një birrë shumë freskuese dhe shumë e shijshme, sidomos në mëngjes. Mikpritja e njerëzve në këtë vend është e jashtëzakonshme. Stafi gjithashtu është shumë i dashur. Fabrika e birës Korça e krijuar në vitin 1928 është një aset industrisë në Shqipëri me standardet më të larta të cilësisë dhe teknologjisë. Fabrika elitare ku prodhohet bira e parë shqiptare, bira Korça, është shndruar në një port të rëndësishëm të qytetit juglindor, frekuentuar dhe vizituar në çdo stin të vitit.